Mithat Frashëri është padyshim një prej personaliteteve të rëndësishme të Shqipërisë dhe një figurë poliedrike. Liria është një mjet, është një derë nga e cila hyjmë në fushë të gjerë të përparimit dhe të qytetërimit. Është një filozof i lirisë, Mithat Frashëri. Vite më parë do ishte pamundur të gjinte një vepër e Mithat Frashërit në libraritë e kryeqytetit. Tashmë vjen përpara lexuesve me tre veprat e tij, të botuara nga Instituti Historik Lumos Këndo. Në veprën e parë, është përmbledhur ana publicistika, në të dytën, studimet e tij madhore për Shqipërinë dhe shqiptarët. Në veprën e tretë, prezantohet proza poetike e tij e panjohur deri më sot. Ta vepra e parë përmbledh anën publicistike, që nga fillimet e tij deri kur ka vdekur në vitin 1949, është edhe fjala e tij që ka mbajtur me rastin e themelimit të Komitetit Shqipëria e Lirë në 1949. Në veprën e dytë janë përmbledhur të gjitha studimet e tij madhore, si shqiptare slav, shqiptarët sot dhe pas kësaj, rilindja shqiptare, rivendikimet shqiptare, studimet historike për lidhjen e Prizrenit e të gjitha ngjarjet e tjera të pavarësisë dhe të luftës së dytë botërore. Ndërsa në veprën e tretë janë ngërthyer prozat e tij poetike. Nga 25 proza që ai ka botuar te Hi dhe Shpuzë, nga studimet e mia dhe sidomos në për arkivat e botës, duke filluar që nga arkivat shqiptare dhe pastaj të arkivat greke, arkivat e Londrës, të Parizit, të Sofjes, të Bukureshit, të kështu me radhë, gjatë kohës që ai ka qenë kryetari i delegacionit në konferencën e paqes, njëkohësisht kras diplomacisë është marrë dhe me letërsinë në kohën, thotë ai, të luksit për të krijuar. Dhe pikërisht unë kam zbuluar 55 të shkrime ose prozat të tjera poetike që e vendosin Mithat Frashërin si një nga themelusit ose si themelusi i prozës së shkurtër tregimtare. Vëllimi i tretë, i cili pasqyron prozat e panjohura, është shoqëruar edhe me një parathonje nga shkrimtari i njohur Ismail Kadare. Fakti që Ismail Kadareja e njeh veprën e Mithat Frashërit, fakti që e ka shkruar një parathënie për veprën e tij ose dramën e tij Foleja shqiptare, tregon vlerat e mëdha që zbulon Kadareja në veprën e tij madhore, por në mënyrë të veçantë tek një nga dramat e para shqiptare me përmbajtje rilitin dhe sidomos hapjen e shkollës parë shqipe në Korçë. Pra ajo çfarë karakterizon, mund të themi, është elementi poliedrik i këtij personaliteti të rëndësishëm të kulturës tonë shqiptare. Për vetë faktin se ka nxjerrë në dritë elemente të rëndësishme të politikës, si gjithashtu të historisë, të kulturës, dhe tashmë na dëshmon më së miri si themeltari i dramaturgjisë së parë shkruar që njohim deri më tani, gjithashtu edhe në prozat poetike. Në vazhdim të kësaj që thatë ju, janë të çmuara shumë për historinë, po dhe për memoristikën shqiptare, pikërisht kujtimet e tij. Janë të jashtëzakonshme. Kujtimet e tij që fillojnë që nga kur ishte i vogël, me kujtimet për babain e tij, Abdyl Frashin, kujtimet për Samiun, për Naimin, për gjithë rilindat e tjerë, Kristo Luarasin, me cilën ai ka botuar gjithë veprën e vet, dhe pastaj me Ismail Kemalin, kujtimet të periudhës së shpalljes së pavarësisë për gjithë ministrat e qeverisë së Vlorës, mandej për gjithë figurat e tjera të pavarësisë dhe të luftës dytë botërore. Nuk mund të shkruhet historia e Shqipërisë pa kaluar në përmes veprës së Mithat Frashërit historike, po sidomos në përmes kujtimeve, se aty zbulojmë pikërisht drejt për drejt kontaktet që ka pasur me ngjarjet që ka përjetuar, po dhe me personalitetet, Gjergjfishtën, Luarasin, gjithë figurat e tjera që kanë qenë protagonistë dhe, si thuash, figura madhore të historisë të kohëmit tonë. Çfarë zbulon her pas here që hyn në lëmin kërkues të këtij personaliteti të rëndësishëm të kulturës tonë? Mithat Frashëri ishte në kërkim
në radhë të parë të dokumentave të historisë së Shqipërisë. Ai shkon kudo që shkon, shkon në për arkivat. Për shembull në arkivin e Londrës ka zbuluar pikërisht dokumentin kryesor të lidhjes shqiptare të Prizrenit, Prizrenit memorandumin që ka dërguar lidhja e shqiptare Prizrenit fuqive të mëdha të Kongresit të Berlinit. Në të gjitha bibliotekat e Vatikanit, në bibliotekat e Parisit, të Londrës, të Barcelonës, edhe të Turqisë, sidomos, po edhe të Athinës, ai zbulon dokumentat dhe i publikon ato. Ndërkohë, bën jep edhe një kontribut të çmuar edhe për trajtimin e ngjarjeve historike dhe për shembull lidhjen shqiptare të Prizrenit ai e trajton jo vetëm nëpërmes dokumenta, por edhe nëpërmes nxjerrjes së konkluzione, pra nga ana filozofike. Për shembull thotë zhvillimet historike në Kosovë, lufta e Kosovës për pavarësi i ka rënë te lidhja shqiptare Prizrenit. Drejtuesi i Institutit të Studimeve Historike Lumo Skëndo, Uran Butka, thot se shumë ngjarje të mëdha patriotike janë të lidhura me Mithat Frashërin. Në vitin 1908, një nga kulmet e veprimtarisë së tij patriotike është Kongresi i Manastirit, ku ai ishte kryetari i saj dhe drejtoi gjithë punimet, qoftë për alfabetin e gjuhës shqipe, qoftë edhe për ngjarjet e tjera kombëtare. Në vitin 1909 a ishtë nismëtari Kongresit Elbasan, që quet edhe Kongresi i Arsimit Shqiptar. Aty u vendos që të themelohet edhe shkolla normale Elbasanit, që të nxjerrë mësues për dijen e Shqipes të munguar. Në vitin 1912 a i, mbas një udhëtimi që bën tërë hapësirën shqiptare, merë mandatin e Gjakovës dhe të pesë për Kongresin e Pavarësisë, do të thënë 1912-ës, dhe gjithashtu të Elbasanit, dhe është një nga firmëtarët e Pavarësisë të vitit 1912 dhe ministër në qeverinë e Ismail Kemalit. Pikpamjet e tij për të ardhmen e vendit anonin gjithnjë, ka perëndime. Në vitin 1914, ai ishte protagonist i qëndrimeve kundër lëvizjes Haxhi Qamiliste. Ishte një lëvizje antikomtare që drejtohesh përsëri nga lindja ose nga Turqia dhe nga Orienti dhe pikërisht ai bile e quan është fantastike për caktimin Mithat Frashëri që e quan një lëvizje Haxhi Qamiliste, një lëvizje bolshevike që plasi në Shqipëri 3 vjet përpara se të plaste në Rusi. Vërtet. Dhe natyrisht kjo lëvizje shkaktoi dëme shumë të mëdha dhe shkaktoi edhe largimin e Prinz Zvidit nga Shqipëria. Mithati ka qenë në mbështetje të Prinz Zvidit dhe në mbështetje të themelimit të shtetit shqiptar. Mithat Frashëri në udhëtimet e tij në Europë, gjithnjë mendoi në të mirë të Shqipërisë dhe shqiptarëve, jo me fjalë, por me vepra, thekson Uran Butka. Mandej, ai udhëton në për Evropë, shkon në Zvicër si emigrant, ka shkruar një libër shumë të bukur për Zvicrën dhe si një model që vetë i ungjit i Sami Frashëri e ka paraqitur për Shqipërinë, për të ardhmen e Shqipërisë. Mandej, në Sofje, bashkë me Kristo Luarastin, që kishe atë shtyp shkroj një mbrothësia, botojnë libra të rëndësishme të rilindjes shqiptare dhe gjithë veprat e rilindjesve tonë, duke filluar të Samiut, Naimit, Koto Hoxhë dhe Mërad, janë botuar në Sofje dhe në Bukuresht. Këtu boton a i dhe veprën Hi dhe Shpuzë, Çështja e Pirë dhe veprat të tjera madhore. Në vitin 1916, Mithat Frashëri ndodhet në Rumani, a i kapet rroba ty dhe internohet në Moldavi. Kontributi ti është mjafti të muar edhe në konferencën e paqes në Paris, ku a i bëri të ditur delegat vatje të drejtat e shqiptarve. Në Shqipëri në fundin e luftës dytë botërore, caktohet dhe delegacioni shqiptar të konferencës që do mbron dhe çështje shqiptare në konferencën e paqes në Paris, por duke qenë se kishte të tjerë misa të rëndësishëm ose përfaqësues të tjerë të rëndësishëm, ai zgjodhi rrugën tjetër, rrugën e publikimit të çështjes shqiptare. Ndaloi në Zvicër, sidomos në Gjenevë,
dhe në Zürich dhe aty bëri botimet madhore të tij si shqiptar dhe slav, rivendikimet shqiptare, të cilat i botoi në gjuhë në frëngjishë dhe gjuhë të tjera, duke i treguar botës dhe sidomos konferencës së paqes në Paris, të vërtetën mbi çështjen shqiptare, mbi shqiptarët, mbi të drejtat e tyre, mbi Shqipërinë etnike dhe natyrisht për të zgjuar mediat botërore që ai e bëri këtë gjë në mbështetje të çështjes shqiptare. Pikërisht në 1919 ai dërgon edhe një promemorie Wilsonit, presidentit amerikan, me 6 harta etnografike për të treguar të vërtetën e çështjes shqiptare. Dhe pikërisht dihet mbrojtja që i bëri presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës çështjes shqiptare. Në vitin 1920 vendoset në Amerikë, ku kërkon të ndihmohet shteti i rithemeluar nga Kongresi i Lushnjës. Dhe ke një ndihmë e madhe qoftë nga shteti amerikan, qoftë edhe nga shqiptarët, të cilët dërguan ndihmë monetare në Shqipëri. Në vitin 1921-22, ai ishte kryetari i delegacionit shqiptar në konferencën e paqes dhe në lidhjen e kombeve ku ka mbajtur fjalime të shkëlqyera në mbrojtjen e çështjes shqiptare dhe që janë botuar në veprat. Më pas, shteti shqiptar e cakton si ambasador në Shtetet e Bashkuara, por ai zgjedh Greqinë për këtë fakt. Sepse donte që të ndikonte në marrëdhëniet e mira midis dy vendeve. Dhe arriti kësaj, sidomos arriti që të ndalonte atë që quhet shpërnguljen e shqiptarëve autokton të çanëve nga trojet e tyre për të shkëmbyer si popullsi turke në Turqi dhe për të vendosur në vend të tyre kolonët grek. Kjo ishte një luftë e madhe që bëri atje në Shqipëri në lidhjen e kombeve derisa e ndaloi këtë shpërngulje të pa drejtë të shqiptarëve nga trojët e tyre. Ai u kthy edhe dorëheqjen nga si ambasador dhe kur Shqipëria ai mendon u gjymtua duke i dhënë Shënaumi dhe një pikë kelmendit dhe tha me thënë e tij të famshme asnjë gjë të mos japim nga trupi më mëdheut. Dhe prej asaj kohë nga 1926 deri në 39 ai punoi në fushën e kulturës si një librar i thjeshtë. Hapi një librari në Tiranë Lu Moskendo dhe ai çonte shpërndante libra her falas, her duke i lexuar, duke ia kthyer për të ndriçuar mendjen e shqiptarëve. Jens Kelçesa Frasheri, kryetari i Këshillit të Lartë. Një ditë pas pushtimit të Shqipërisë nga italianët, 8 prill 1939, ai themeloi organizatën e Ballit Kombëtar. Një ditë pas agresionit të Italisë në Shqipëri, ai në datën 8 prill 1939 themeloi organizatën e Ballit Kombëtar, ishte një organizatë pluraliste si një alternativë antifashiste. Kulmi i veprimtarisë së tij gjatë luftës së dytë botërore që Mukja, themelimi i marrëveshjes së Mukjes, e cila i bashkonte shqiptarët në një front të përbashkët kundër pushtuesve nazifashist për një Shqipëri të lirë, demokratike dhe etnike. Ishte një realizim i cili pati pasoje pozitive, po mbasi u prish nga pala e Partisë Komuniste Shqiptare, ajo pati pasoja dramatike sepse filloi lufta civile. Mitati bashkë me shumë krer të tjerë nacionalist emigroi në fillim në Itali dhe mandej aty në Paris shpalli Komitetin Shqipëria Lirë. Ishte një vepër e tij natyrisht, po mendimin e angloamerikanëve, të cilët si në vendet e tjera të lindjes krijuan komitetet e tyre që ishin qeveri nihije. Kështu që u krijuan edhe qeveria nihije nga angloamerikan me duke përzgjedhur si kryetar Mitat Frashin. Fjala e tij ishte e shkëlqyer në Paris, këtu është botuar edhe fjala e tij e plot. Në Shqipëri ndodhi që i fikën dritat në mënyrë që shqiptarët të mos e dëgjonin të fare fjalën e tij dhe ndërkohë ai u vendos në New York me selinë në New York ku jetoi aty. Mitat Frashri jetoi në New York derisa vdiq. Edhe vdekja e tij është një mister në vete. Uran Butka zbulon për herë të parë një dokument që e vërteton vrasjen e tij. Dhe
e papritur dhe vdekja apo vrasja e ti. Me, ka ngjitur gjithmonë dilemë. Mendoj, unë kam zbuluar një dokument kohët e fundit, që sigurimi shqiptar ose qeveria shqiptare kishte vendosur ta zhdukte me çdo kusht. Mi të po, ja u lexoj. Ironia jonë më e madhe dhe qëllimi imediat i organizatorëve të këtij komiteti, veç zhurmës me radio dhe shtyp, ku do qeverison, është që të shkëput kolonitë shqiptare të Amerikës dhe ta lidh me reaksionin. Të merret në shqyrtim dhe të caktohet me ëllësi një politike jonë aktive ndaj kolonisë Amerikës, të studiohet një nga një çdo person dhe të bëhet diferencimi. Mitat Frashi nuk e fut dot kamrët i kollaj në koloni, po kështu dhe të tjerët, por këto duhen bërë sa më parë. Është edhe një hetim nga organet e specializuar të Shtetit Bashkuar të Amerikës që dyshojnë se kjo është një vrasje me mjete kimike, siç ndodh edhe sot nga KGB-ja sovjetike për të vrarë gazetarët, kështu është e shkaktuar dhe vrasja e tij, organizuar nga Kim Philby, ai spion i famshëm që ishte në një spion i dyfishtë. Drejtori i Institutit Lumoskendo, Uran Butka, thotë se në bashkëpunim me qeverinë shqiptare, eshtrat e Mithat Frashrit vinë në Tiranë me 14 nëntor. Këtu do të bëhen ceremonitë në datën 14 nëntor, që është edhe dita e fillimit të Kongresit të Manastirit, për ndër të cilit vinë edhe kthehen dhe eshtrat e Mithat Frashrit në Shqipëri. Sipas Butkës, ceremoniali shtetëror në nder të Mithat Frashrit do të jetë madhështor, e ku do të bashkojë personalitete nga vende të ndryshme europiane dhe nga New Yorku. Nga rinasit do të priten eshtrat e tij që do vinë, mandej do bëhet një omazh tek Akademia e Shkencave për gjithë qytetarët, intelektuarët dhe qytetarët e Tiranës dhe të Shqipërisë, mandej do të bëhet ceremonie varrimit në kodrat e liçenit aty ku janë tre vëllezërit Frashi, për krah babait të tij Abdyl Frashit, Sami Frashit, Naim Frashit dhe bashkosit ti Faik Konica. Është një vend që përshtatet ashtu si që ka kërkuar edhe ai në kujtimet e ti. Së fundmi figura Mithat Frashrit po vjen e plot para lexuesit, pasi Instituti Lumoskendo ka botuar tre vepra nga korpusi i plot që do të përmblidhet në kolanën për 13 librash. Edhe Biblioteka Kombëtare botoi pak kohë më parë revistën Dituria, themeluar nga Mithat Frashri në një botim të posaçëm.